përkundrazi. Pra, si e gjetët situatën Gjirokastër? Situatën Gjirokastër ishte ashtu si që kisha lënë më përpara. Pra, do më thënë, ishte shumë e tensionuar nga pipam ekonomike. Shumë e tensionuar nga pipam ekonomike. Dhe normalisht njerëzit, kriza, të gjitha këto janë pasoja që më përpara dhe më fort i vuajnë ata që janë në periferi. E vërteta është që lajmet bëhen, na kritikojnë ata që merren me televizionin brenda unazës së Tiranës. Domethënë njerëzit e Shqipërisë nuk paradigjohen, por për fatin e tyre të mirë ata kanë Facebook dhe gëlon Facebooku në mënyra nga më të ndryshmet. Deputetët e Partisë Socialiste kanë siguri të plot për një mandat të tretë, çdo gjë në Gjirokastër thon ata është totalisht brenda kontrollit qeveritar. Kumbaro. Po bien këmborët tuaj kumbaros. Dhe po u kthejnë këmborët në këmbana. Në dy pasaj do kumboj Gjirokastra. Nga pipamja e letërsis, kjo që sa po bërë, quhet aliteracion, është shumë interesante. Ok,